këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Çdo kush prej nesh nevrikoset. Është një ndjenjë normale që gjithkush e ka provuar. Megjithatë, nevrikosja i bën dëm zemrës. Nëse nevrikoseni vazhdimisht dhe nuk e menaxhoni atë si duhet, keni më shumë mundësi për atak kardiak, thotë Dave Montgomery nga Atlanta. Kur jeni të nevrikosur, hormonat e stresit, përfshi adrenalinën dhe kortizolin, përshpejtojnë rrahjet e zemrës dhe frymëmarrjen. Në këto momente keni më shumë energji dhe ngushtohen enët e gjakut. Trupi përgatitet për kundërpërgjigje. Sipas studimeve, personat që nevrikosen lehtësisht kanë 19% më shumë risk për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës. Ndaj, evitoni në maksimum nevrikosjen dhe arrini ta mposhtni me këto katër mënyra duke i thënë vetes: unë nuk mund të arrij asgjë duke u nevrikosur me të tjerët. 2. Duhet të reagoj në një mënyrë tjetër. 3. Nëse dhe nesër do të vazhdoj të jemi nevrikosur, do ta zgjidh nesër, por tani për tani po e lë këtë histori. Dhe së fundmi, duhet i thoni vetes: sado që do nevrikosem, nuk do të thotë që unë po kujdesem me duemos për zgjidhjen e problemit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.